Fondacioni Shqiptaro-Amerikan Trojetona për të dytin vit me radh ka bërë ndarjen e bursave për studentët nga zona anës së malit. Këtë vit përfitues të bursës janë 49 student, ndërsa shuma totale është mbi 30.000 euro. Kështu bëri të ditur për televizionin të UTA Valdet Kurti, aktivist i këtij fondacioni. Fondacioni Shqiptaro-Amerikan Trojetona për të dytin vit me radh ndan bursa për studentët nga treva e anës së malit. Vitin e kaluar kemi ndarë dikon 74 bursa dhe shuma totale që është ndarë ka qenë dikon 36.000 diçka euro. Ndërsa këtë vit kemi ndarë sot, se po jemi këtu, ndam 30.500 euro dhe përfiton 49 studenta nga ana jonë. Duhet të shtuar se përveç Fondacionit Trojetona, si këtë vit ka ndihmuar dhe familja, Fondacioni Familjes Lukaj nga pashtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët kanë dhënë gjysmën e këtyre tollave që ju ndam studentave. Kjo është tani është bërë traditë që Fondacioni Trojetona dhe në këtë rast edhe Fondacioni Familjes Lukaj kontribuojnë drejt për drejt në vendlinjen e tyre në pikën më strategjike dhe nevralgjike që janë studentët apo edhe ardhmja jonë. Pritet mirë nga studentët edhe nga prindrit? Studentët zakonisht janë shumë të kënaqur dhe më shumë se sa e shuma që fitojnë, shihet dora, apo ta që ishtu dora që njerëzit tonë në diaspor mendojnë për ne dhe për studentët tonë. Kujdesi i diasporës për anën e malit nuk ka munguar asnjëherë. Studentët të cilët janë përfitues të kësaj burse, shprehen falënderues ndaj fondacionit në fjalë. Unë jam Ardita Regja, studente e letërsisë në vitin e parë në Universitetin e Prishtinës. Për sa i përket bursave, normalisht që ato janë shumë të rëndësishme, sepse një formë mënyrë kontribuojnë në të armën tonë. Është një vlerë, le të themi, që për ty është e mjaftueshme për të bërë diçka më ato të holla? Pa dyshim, çdo ndihmë, sidomos ndihmat që na vijnë nga diaspora, janë të rëndësishme për neve si studenta. Atë jam në vitin e parë master, është masteri edukimit inkluziv. Është shumë e rëndësishme për ne, sepse në kjo bursë në ndihmon shumë, pa marë parasysh se sa është vlera, ajo neve në ndihmon për shpenzinet tona. Është hera parë që merë një bursë, pikërisht nga Fondacioni Trojetona? Është hera parë që merë bursë dhe jam përzgjedhi, falenderoj shumë Trojetona për këtë që kanë bërë për ne. Nga Fondacioni Trojetona shprehen se ndarja bursave për studentët tashmë është kthyer në një tradit dhe shpresojnë se në vitet e ardhshme do të ketë një shumë më të madhe, por edhe më shumë studentë të cilët do të jenë përfitues të saj.